Ftesat shoqërore apo vizitat e familjarët në fund vit janë shndërruar në vizitat e doktori. Vendin e ka pushtuar një tjetër valje pandemisë që këto ditë po arrin në këto dy vite. Kjo rritje i atribohet sigurisht qarkullimit të dy varianteve, varianti Delta dhe variantit Omicron në vend, por njëkohësisht i atribohet edhe mos respektimit të grumullimeve të festave të fund vitit, por ndërkohë e pa reflektuar me një trend të lartë të rasteve të hospitalizuara, ku kemi një qëndrueshmëri të tyre. Gjatë kësaj periudhe ka reflektuar dhe pikun më të lartë të gati dy viteve. Por për komitetin e ekspertëve është parë arsyeshme që masat të mos ndryshojnë, si me 200 infektime ditore, ashtu edhe me afro 2000 të ditëve të fundit. Niveli i masave mbrojtëse që ne kemi sot, sot për sot është në përputhje me zhvillimit epidemiologjike në vend. Dhe sot për sot në këtë fazë nuk do të kenë ndryshim. Vaksinimi është sfida më e madhe në lidhje me pandeminë. Këtë javë është shtuar ritmi i vaksinimeve në të gjithë vendin. Kemi pasur shifra të larta këtë javë, sidomos me dozën e parë, ka një rritje dyfish. Mirë, masat nuk janë ndryshuar, vjojnë të qëndrojnë në fuqi ato të cilat kanë qënë me përjashtim fakt një janarit, pra mesnatës mes 31 vjetori dhe një janarit që është hequr ora policori, gjithçka vjojnë të jetë normalisht. A duhet kishte rishikim të masave, duke parë terrenin? Atëherë, ka dy çështje në këtë pikë. Kur ke shumë masa, nga cilat disa nuk kanë efekt fare, flasë mbi pandeminë, se pas ta efekte sociale dhe ekonomike kanë gjitha, dhe disa kanë efekt madh, por vendosen gjitha në një letër, njerëzit nuk i kuptojnë. I shofin gjitha njësoj dhe i hedhin gjitha një kosh njësoj dhe nuk i zbatojnë. Dhe kjo është problem jo vetëm tek ne, është në shumë shtetet botës, sidomos në Europën lindore, kjo është i gjërë. E vetëmja mas e rëndësishme është evitimi grumbullimeve. Nuk ka asë një gjë tjetër që të ketë të njëjtin efekt si kjo maskë këtu. Po si mund të shmanget për shembull kontakti në punë, sepse tashmë puna po bëhet fizikisht? Shumë e saktë. Shkollat janë, universitetet janë. Ju e kuptoni pra që në momentin që kontaktet janë, atëherë asnjë maskë nuk bën më kuptim. Sepse këto kontakte janë të vazhdueshme, janë të përditshme dhe argumenti i dytë është ky, që po të shihni shtetet ku ka hyr Omicroni, të gjitha shtetet, janë gjitha shtetet më zhvilluara se ne, është gjitha shtetet më lizbatuese se ne, më të përparuara se ne, me popullata më të ndërgjegjshme. Me masa apo pa masa apo çfarë do lloj mase kishin, askush prej tyre nuk e ndali dot transmetueshmërinë e këtij virusi. Thjesht ky është një val aq e madh dhe aq që transmetohet aq shpejt dhe në mënyrë aq efikase, thjesht nuk e ndal dot. Pra çfarë do lloj mase është kjo versus Omicronit është dielli nuk mbulohet me shosh. Thjesht nuk e bëjmë dot. Nuk e bën dot njerëzimi. Duhet jemi më të thjesht si njerëz në këtë aspekt. Pra, disa masa kanë qëndruar në letër si inerci. Por në fakt që mund të ishin fare mirë, si për shembull, evitimi lëvizjes 11 me 6 mëngjesit. Pra, ajo, po dalësh pas bëna, orës 11 në Tiranë, për shembull, po flas për Tiranën, sheh njerëz pafund. Eksakt. Që dikush do thot kanë marrë lejes, nuk ka rëndësi kjo. 11 me 6 mëngjesit, ku shkojnë shqiptarët dhe ku grumbullohen askund, sidomos tani ndimër që është dhe ftoht. Pra kjo është qartësisht një masë që nuk është se ka një efekt epidemiologjik. Efektin e madh kush e kanë? E kanë grumbullimet. Pra kur ne organizojmë evente, dhe këto evente kanë grumbullime të mëdha. Ishin partitë e fundvitit, ishin festat familjare, viti ri. Festat familjare nuk mund t'i quajmë dot neve grumbullime, sepse ato dash që e fes, dash mos e që e fes, familjet bashkë rrinë, kështu që gjithsesi ajo do ndodhi. Ne jemi duke folur për organizimet mëdhaja sportive, mira vet. Organizime për protesta, për shembull, apo Brazili, për shembull, për të dytin vit, eliminoi karnevalet, për cilat, për ata është një event. Këto janë evente masive që duhet i kemi kujdes. Aty ku, çfarë do lloj arsye të ketë që kam mira vet, po ne kishim një stadium 22 tetor me 22.000 vet. Dhe pat fare mirë që më një herë kurba u ngjit, ndërkohë që ishim zbritje, shkollat kishin hap një muaj përpara, kurba ishte në rënje, pra shkolla nuk pat një efekt aty. Shkolla ishte në rënje, shkollat mund të vazhdojnë, shkollat janë ambiente të sigurta. Momenti që ne kemi mira vet bashkë apo 20 e sa mijë vet bashkë, po të bëni një raport shumë të bukur, i bjen një shqiptar i rritur ndër 100, pra 1% e popullatës shqiptare të rritur të ishte brenda në stadium atë ditë. Dhe me njëherë u rrit kurba. Kaq mjafton për Shqipërinë, se jemi popull i vogël.
është e vetëmja masë që ka një farë efekti, që duhet të rishqit. Aktualisht, me ligjë është 50, nuk lejohet më shumë nëse grumbullimi jo, 50%. Kjo nuk qëndron, sepse është 30% e kapacitetit. Një stadium nuk e ka 30% kapacitetit 50 veta. A që një leje jemi... postaqme ajo? Jo, vazhdojnë dhe sot. Duhet i lexoni regulli këshu thot. Pra, çdo këto lloj evente ja me 30% kapacitetit. Një stadium, stadiumi më i vogël, besoj është pak të 10.000 veta, 30%, i thojnë 3.000 vetë, kjo është qartësisht mbi 50. Pra, këto janë ato grumbullimet që janë problematike dhe këto duhet ta kemi shumë të qartë. Kur nuk i eviton dot grumbullimet, se përmendë, mund të jesh për arsye pune, mund të jesh se duhet marrësh një autobus, është një ambient i mbyllur që ndron ngushtë me njerëz të tjerë. Atëherë vetëm ajo që të mbetet ndonjë maska, nuk ka asnjë gjë tjetër. Edhe kjo ka një efekt shumë të reduktum. Atëherë ne duhet të jemi koshient, duhet të jemi thjesht dhe duhet të kuptojmë diçka. Ne duhet bëjmë çmos për të rritur imunitetin e trupit ton. Që rrjet, në qoftë se si imunizuar, është vaksina, se ke kaluar, si e vaksinuar, është vaksina, kjo është qartësisht disponueshme për gjithë. Dieta shëndetshme, kemi njerëz të smurë që nuk mbajnë dot nivele vitaminash atje ku duhet, atëherë në qoftë se mbajnë dot me një këshillim ndoshta edhe me mjekun, mund të marrin suplemente për të mbajtur nivelin sa më mirë aty ku mundet. Vitaminash në varësi të nivelit të tyre, sepse nuk është për gjithë njësoj kjo kërkesë, po ushqimi, ushqyer shëndetshme, lëvizja, qëndrimi në diell, aerosja, kjo vlen për të gjithë. Menaxhimi i stresit, mos lodhja tepërt, se ne nuk i shohim këto pika, gjumi i rregullt, të gjitha këto kanë efekt mbi imunitetin. Dhe ne në këtë moment e dim që brenda javëve që vijnë, çdo shqiptar kudo të ndodhet ka për të ardhur në kontakt me Omikronin. Nuk po them do somuret nga Omikroni, po do vi në kontakt. Dhe idealja do ishte të vi në kontakt në gjendjen e tij imunitare më të lartë mundshme që ta kaloj si një grip thjesht dhe të mbylli atë lloj si pari. Në mbar botën rreth 50% e popullatës pritet të preket në fakt që ne edhe lajmërimi nga OBSH-ja. Duhet të ndalim pak tek shkollat. Nëse do të kishte mundësi për të pasur një rishikim të paktën për rikthimin e mësimit online me këto shifra që janë, do të ishte e këshillueshme aktualisht? Jo, në mënyrë absolute jo. Pse jo në mënyrë absolute jo? Mos harrojmë një diçka thjesht për t'i bërë. Apo shumë mirë ta kalojmë tani me Omikronin edhe mos kemi përballë një variant tjetër që mund të vijë më vonë. Nga sot në 2 javë kjo do marrë drejtimin e vetë, do bjerë. Hecën shumë shpejt Omikroni. Është një zjarr shumë i shpejtë, djeg shpejt. Me marsh të pestë. Djeg shpejt zonën e vet dhe e mbyll aty historinë, që do të thotë do një 2-3 javë pak vëmendje, po pastaj bie. Por sa zgjat efektin nëse ne mbyllim shkollat? Kemi 2 vjetë që fëmijëve tanë neve i bëjmë një mësim me më të mirën e mundshme, po që nuk është absolutisht më e mira e mundshme në kushte normale. Mungesa një arsimi të rregullt është doshta dëmi më i madh që mund t'i bësh një fëmijë. Këtu, në Europë, në SBA, në Afrikë, në Azi, ku doni. Pra, ata nuk e mbrojnë, do të jemi ne që duhet i mbrojmë veten dhe nuk duhet për arsyet tona t'ja veshim atyre dhe t'i lëmë ata pa shkollë. Ndërkohë neve pas një problem, bëjmë çdo gjë tjetër, po vetëm ata të rrinë pa shkollë. Jo. Përgjigjja është jo. Arsimi duhet të jetë në mënyrë absolute hallka e fundit që neve duhet kemi kujdes. Mbasi të kemi pasur kujdes të gjitha gjërat e tjera. Po, sepse fatmirësisht nuk janë fëmijët që po e vujnë problemin. Po, por dhe institucionet duhet të jenë ndoshta në krye detyrës për të qenë më vigjilent me atë çfarë ndodh. Sot zonja Rakacolli për shembull ka kërkuar që vetë qytetarët të tregojnë apo të reagojnë në rrjetet sociale, pra të bëjnë një lloj spy për të tjerët për t'treguar që kush ka qenë në parti, kush ka qenë në grumbullime. Edhe çfarë do zgjidhë kjo? Çfarë? Jo, po, kjo nuk është një zgjidhje. Sepse duhet ndalem këtu në fakt edhe tek rasti i kryeministit britanik Boris Johnson, i cili ka qenë në një fest dhe apo përballet me kritikat e konservatorëve brenda partisë për dhënë ndërheqjen. Pra, ka një lloj reagimi, ndërsa këtu institucionet tona, zonja Rakacolli ka folur për një periudhë nga gushti deri më tani 16600 inspektime në terren. Por sa efektive kanë qenë këto? Eksakt. Pra, unë nuk mendoj që zoti Johnson, unë nuk jam specialist i politikës, por nuk besoj se zoti Johnson u ndodh në atë parti rastësisht. Mendoj që ka dashur t'jap një mesazh që do të thotë, neve dhe ju e dini që Anglia nuk mori asnjë mas, shumë qartë, mos harroni që Anglia ka shëndetin publik, nuk po them më të mirin, po ndër më të mirët në nivel bote. Pra ne atje i kemi sytë, kur fillojmë shofim
gjërat e reja, shohim Britaninë e Madhe. Dhe për shembull ndryshe nga dhe, Izraeli që ka aplikuar dozën e katërt, Britania nuk e ka aplikuar akoma. Jo nuk e ka aplikuar, por ka rekomanduar kundër. Siç ka rekomanduar kundër edhe vaksinimit të fëmijëve të shëndetshëm. Pse? Sepse bazohet në evidencë. Dhe po të shihni Anglinë, Anglia nuk mori asnjë mas gjatë muajit dhjetor për Omicronin, Skocia dhe Walesi mbyllën. Pra jemi përndër Britanisë së Madhe. Po. Dhe çfarë ndodhi me valën e Omicronit në ato tre shtete? E njëta gjë. Në mënyrë absolute e njëta gjë. Pra, në momentin kur shef që diçka e nuk ke se çfarë ti bësh, ti do bësh çmos për të vaksinuar më shumë, ti do bësh çmos për të rritur kapacitetet spitalore, për të dhënë mundësitë e trajtimit, sepse tani ka dhe trajtime, nuk është se jemi në një periudhë që s'kemi më trajtime. Do japësh mundësinë e trajtimeve, thjesht sepse kurbën e infektive nuk e ndal dot në asnjë lloj mënyre. Lockdown pati Austria, e megjithatë, heci nuk i ndalim dot me masa drakoniane këtë lloj virusi. Këtë unë jam i bindur që mendoja që të gjithë e kishin kuptuar, por me sa duket, zoti Kurz nuk e kishte kuptuar ende. Po zoti Johnson mendoj që ka dashur të japi një mesazh në favor të politikave të masave që ai ka miratuar. Patjetër, pastaj ky është diskutim politik, duhet ta bënte, s'duhet ta bënte. Mund të dohet ky mesazh që me çështë vetë vendosim rafsore. Ligjet vetë mund të shkeli? Në Angli nuk është ndaluar të shkosh në parti. Jo, ka qenë periudhë karantine. Ai karantina gjatë periudhës karantinës, po. Mendoja se jeni duke folur tani. Jo, gjatë periudhës së karantinës. Gjatë periudhës së karantinës nuk e di, atëherë është diçka tjetër. Mendoja që bëhet fjalë për një fest me pije gjatë periudhës së karantinës. Dhe për këtë, lojtarët e tij edhe partia e tij janë mbetur për të kërkuar dorëheqje. Ka një shprehje të bukur shteti, populli shqiptar ka një shprehje të bukur, hajdut nuk është ai që vjet, po ai që kapet. Kështu që jam i bindur që shumë politikan në shumë vende të ndryshme kanë bërë të njëjtën gjë, po meqenëse se ky është kapur dhe atëherë hajde ta ngrejmë këtë situatë. Neve nuk e vlen të flasim ndoshta për politikë. Ne duhet të shohim ku shkon virusi. Aktualisht Anglia sot që flasim është në zbritje të rasteve. Spitalet nuk patën kurr mbi ngopje me raste Covid, nuk kapën kurr nivelin e rasteve të shtruar me Covid siç patën valet e tjera. Megjithëse ju nëse mbani mend, Anglia regjistronte 190.000 të infektuar në ditë. Të kapur nga sistemi, të pakapur kush e di dhe sa tjerë janë. Dhe Londra nuk arriti dot as 40% të të shtruarve që kishte në spital me valet e tjera, edhe pse kishte të infektuar shumë më pak. Pra ne duhet jemi të qartë dhe duhet të shohim shifrat, duhet bazohemi bi evidencë. Evidenca flet që ky është një variant intrinsekisht më i butë, që imuniteti i ofruar nga vaksina funksionon ndaj formave të rënda, që imuniteti i dhënë nga smundja e mëparshme funksionon ndaj formave të rënda, dhe çdo një nga këto element është aleat për ne. Mirë, flasim pak për fluronën. E kemi dëgjuar të qarkulloj rreth nesh. Fluorona, grip plus korona, çfarë simptoma është po shfaqen, sa është i prekshëm tashmë nga qytetarët? Këto janë ndër termat fantazios që kryon media për të bërë qik më shumë klikime apo e tjere tjera. Ani, Covid i ka sjell emra më të më të ditë shumë. Covid është emër zyrtar, fluorona nuk është as zyrtar dhe as shkencor. Është një emër i trilluar. Dikush i vuri bashk, njësoj si kur themi, gripin dhe koronën bashkë, atëre. Diabezitet, se të vejmë dhe diabet dhe obezitet, ajde të aqymë diabezitet. Ja, kjo është një term të rim, duket. Kjo është eksaktësisht çka u bë me fluoronën. Nuk është as term shkencor, as term zyrtar. Në momenti që ne kemi viruse komunitare, që qarkullojnë komunitet. Kemi mbi vendosje të gripit aktualisht me Covidin? Tashi, qofë se kemi, po, le të hamendsojmë, në Itali, sot ka mbi 2 milion vetë që janë pozitiv me korona. Po të kemi dhe 2 milion vetë pozitiv me viruset gripit, sa është mundësia që një person takoj dy persona tjilë dhe të marri një nga njëri një nga tjetër? A egziston? Po pa tjetër që egziston mundësia. Ka egzistuar jetë e motë. Qëfar ka ndryshuar tani? Kemi filluar testojmë dhe gjejmë gjëra që kanë qenë aty dhe që në fillim. Mos harroni që teknika PCR mund të përdoret për çfarë do lloj virusi. Mund të përdoret për gripin në vitet e kaluara. Pse s'është përdorur? Pse s'e keni përdorur, doktor? Jo, s'na vojtë, s'na nevojitet. Po në qofë se ti shkon e përdorë dhe kërkon, pra tani po përgatiten teste PCR që për rreth 5 viruset ndryshme, pa tjetër, kur shkon të atë, do gjejmë me 2, do gjejmë me 3, do gjejmë me 1, do gjejmë me asnjë. Po kjo nuk duhet të na bëjë të habitemi. Jemi ne që thjesht po i gjejmë.
Pyetja është, a kemi ndonjë situatë që të kemi mijëra apo 10 mijëra të smur në botë rënd me këtë smundje apo kemi thjesht 2 vetë Maqedoni, 1 në Izrael që pastaj kur lexuam dhënat nuk ishin asnjë gjë dhe dolën nga spitali pa problem. Ka një lloj shqetësimi apo jo doktor mes njerëzve, mes afërmve tan, mes kolegëve që pyesin nëse është grip, pra nëse kanë hundët apo nëse kanë pak temperaturë, nëse kanë efe, nëse kanë dhimbje të trupit, të kockave, si ta ndajnë? Direkt do të vrapojmë tek tamponi? Mendova se diskutuam, nuk kanë ndonjë rëndësi të madhe, po mund ta bëjnë tamponin, s'ka asnjë gjë të keqe të bëjnë tamponin, pra, tampon nuk e kupton njerëzit, ose testin e shpejt, po. Ose testin PCR, nuk ka asnjë problem, po të bëjnë dhe njërin dhe tjetrin. Në fund fare, gjithë duhet kuptojnë një diçka, trajtimi nga ana e mjekut, apo nga gjyshja, do kishte qenë njësoj. Qoftë për njërin, qoftë do i thonte pusho, qëndro, mos shkon punë ca ditë, rrinë shtëpi, ushqeu mirë, pi një çaj të ngrohtë, merr dhe një paracetamol dhe merr veten 2 ditë, 3 ditë. Prandaj u thash pak më parë, ndoshta skuptohet kjo shumë nga popullata që kur ne themi lehtë, nuk do të thotë që pacienti s'ka gjë. Jemi pa oksigjen. Jo, nuk do të thotë që s'ka gjë, dhimbje trupi që ta mbajnë në krevat 2 ditë, mund t'i ketë, pas një lloj çudie. Por kjo nuk quhet rënd. Kjo është si çdo smundje tjetër infektive që kemi kaluar më përpara, po s'kemi bërë një tragjedi të këtij tipit. Tash po të marrim pritot tonë, do na thon kur ishim ne si ju, çani malet me radhë, bëshim kështu e bëshim ashtu. Ju sot dhe është e vërtet, dhe është e vërtet. Prandaj duhet të kuptojmë një diçka. Kaluam muaj dhe vite të vështira, kaluam një smundje shumë të vështirë, por nuk mund të bëjmë tani një problematikë të dritës së tunelit. Jemi në mars 2020 zoti Tegnell, epidemiologun krye grupit anti-Covid në Suedi thonte, kujdes mos u mbyllni kështu siç po mbyllen, se nuk është një sprint, është një maraton. Dhe qartësisht ju dha drejt Suedia, nuk kishte puna të mbylleshim një muaj, dy muaj. Duket se kjo do jetë ajo to xhirot e fundit, ju e dini çdo maraton, dy xhirot e fundit janë çik me vrap më të shpejtë, dhe ne jemi ke ky vrapi më i shpejtë dhe shpresoj që të jemi ke ato xhirot e fundit maratonës dhe pranverat na gjej jashtë fazës akute të pandemisë dhe pastaj do jemi fundit. Patjetër dimër i fundit, për këtë kemi shumë dyshime, por sa do ketë vatra më pas do ta shohim, po qartësisht nuk do jetë më kaq akute. Siç tham, që në fillim që ky dimër do ishte si dimër i kaluar, dimër i ardhshëm do jetë akoma më i butë. E qartë, dua ta mbyllim doktor me ecurinë e vaksinave në muajin janar, dua të ndalemi pak edhe tek vaksinimi për të parë edhe kur bën e se si do të jetë në nga periudha 4 janarit në fakt ne kemi sjell një vëzhgim tonin pse datën 4 janar, sepse me datën 4 janar në fakt vaksinimi ka ardhur duke u rritur për edhe për shkak të urdhrit në administratë të punonjësve të supermarketeve dhe duket se kjo është reflektuar, por nga ana tjetër sa rrezikshmëri ka që kjo kurbë të mos jetë reale duke sjell një nxitje për falsifikim. Se jo të testeve. Pra, ka është një medalje me dy krahat apo jo? Nuk do ta thotë dot askush sepse këtë studim të rrenë se ka bërë askush. Qartësisht që kur nuk ishte me detyrim, nuk ishte arsye pse ta bëjësh fiktive. Dikush e bënte, ato fiktivet që ekzistonin më parë ishin për t'u thuar, për të shkuar jashtë apo kishte emigrant që vinin këtu, që ja kërkonin shtetin përkatës. Tani është shtuar një nevojë edhe në Shqipëri, por nuk mund ta thotë dot askush, a është kjo situatë 1 ndër 10.000, a është një situatë 1 ndër 100, raste me radhë. Shini ka një lëvizje dhe luhatje shumë të thyer në fakt. Është 9 janari me gati 20.000 vaksinime brenda 24 orëve dhe thyet komplet në datën 10 janar me 2500 vaksinime. Po është ditë e hënë. Mos gaboj, diel dhe e hënë. Eksakt, është ditë e hënë. Ka një gjatë shumë të madhe që është dhënë 4 janari kohë, por pastaj njerëzit si kanë ardhur mund t'i kanë thënë që shifë se të hënën do t'i kontrollojmë, po hipotezoj, atëherë dielën shumë njerëz mund të kesh shkuar në atë drejtim. Megjithatë, 19.000, po të shifni sa është numri i administratës tonë, nëse këto të gjithë janë administratë dhe për këtë arsye e bën, pse aty ka doza të treta, aty ka doza të dyta, nuk janë gjitha dozat para, jam i bindur në këtë të dhënë. Ka diçka që së shkon pastaj. Se sa është totali administratës? Ka shumë veta na kishin mbetë neve? 83.000-85.000 diçka. Pra ka shumë veta në administratën publike? Jo, këtu kemi dhe punonjësit të supermarketeve dhe të bizneseve private, në duke njësur nga data 4 janar, ku ka pasur detyrim. Vetëm supermarketet u ndruan dhe sa punojnës kanë supermarketet? Mund të kenë 100.000 punojnë supermarketet shqiptare. Pra,
aty e shohim një dhën të fortë, kemi një mesy një 50,000, gati 20,000. 20,000 është një ditë, po ta shohim krejt atë javë aty është gati 50,000 vet. Kaq shumë pas kemi pasur jashtë, pra ishte diçka që po binte në sy. Megjithatë duhet të themi një diçka, se kjo është e rëndësishme. Pa. Një pasaport fiktive, vaksinimi është një akt kriminal. Është një dokument i falsifikuar, si çdo dokument tjetër, si çdo lloj gjëje, si patenta, si pasaporta, si çdo. Është akt kriminal. Pra këtë nuk mund ta inkurajojmë. Qartësisht ne kemi parë këtë fenomen të ndodhi në shtetet e Europës, në SBA, në Kanada e me radhë. Në momentin kur ata vunë detyrimet përkatëse, edhe ata patën shumë. Franca jo më larg se një muaj përpara deklaroi që kishin kapur 180,000 vet me pasaportë falso, pra nuk është një element izolum që ndodh kanë në Shqipëri dhe por duhet bërë thirrje që kjo gjë nuk duhet bërë. Pra vaksina bëhet për shëndetin, nuk bëhet as për të shkuar kafe, as për të bërë turizëm, as për të shkuar punë, a ku diun. Vaksina bëhet për të mbrojtur shëndetin. Pik. Kaq. Doktor, ju falenderoj shumë për gjitha këshillat dhe sugjerimet që dhatë në frontline edhe për analizën lidhur me situatën me Covid. Kënaqësi, faleminderit juve. Faleminderit dhe juve të nderuar teleshikuesi që ndruat me Frontline. Ju kujtoj që ky emision mundësohet nga pija energjike e prodhuar në Holand, Load It With Energy. Bashkë do të shihemi të martën me një tjetër betejë politike. Deri atëherë, nga unë Marcela Karapanço, natën e mirë.